Një ditë më pas, në 28 tetor, në ditën e festës kombëtare të Greqisë, në Bularat, u zhvillua një tjetër ceremoni në përkujtim të 5 vjetorit të vdekjes së Kostandin Kacifas, i cili sulmoi me Kalashnikov policinë shqiptare. Kush mori pjesë në këtë ceremoni, zoti? O, dhe ta kemi, ja ku e shikojmë aty. Kjo pamja, në fakt, është shumë interesante. Më ka ardhur nga ceremonia, tani, zëvendësministri jashtëm grek, ka ardhur zyrtarisht në territorin shqiptar, kjo është konsul e Greqisë, ka ardhur në territorin shqiptar, për çfarë ka ardhur? Për marrë pjesë në ceremoninë zyrtare që zhvillohen në manastirin e Grykës Këlcyrës, ku ka qenë Shënkolli, i thonë banorët vendas. Shënkolli, po. Ajos Nikolao se kanë bërë tani këta. Se brenda një manastiri të kishës ortodokse shqiptare, është bërë dhe një varrezë ushtarëve grek. Historia e famshme e Kosinës, që ato varreza kanë qivure, pas kanë ishtar brenda. Dhe është bërë tashmë çdo 28 tetor, atje vinë pelegrinë nga Greqia. Ku e vendos? Ja tani të shpjegoj kjo. Te vari Kacifës, tani, ku e vendos këtë? Ceremonit, po te vari. Ne tallemi me, kjo, ne jo tallemi, po ne themi pse serbët nderojnë tradita ato traditë. Tani, zi për Yli, serbët e vrarë aty. Kjo video, kjo video është një denoncim, jo për më për autoritetet greke, po për shtetin shqiptar. Ceremonia zhvillohet në manastirin e Grykës Këlcyrës, pra në Shënkoll, dhe në varrezat e ushtarëve grek në Bularat. Këto pamje dhe ky zëvendësministri jashtëm grek, i cili erdhi të nesmen e ceremonisë Ramës, pra ky është Jorgos erdi pas busit. Koqiras, dhe ky është te varrezat e fshatit Bularat, varrezat e fshatit, dhe është te varri Kostandin Kacifas. Është një person i cili hapi zjarr mbi policinë shqiptare me një Kalashnikov të modifikuar me optikë ruse dhe që lloj me blind shpus me patronë e policisë drop, dhe shpëtoi zoti se makina u bëshosh. Pra, ky ka bërë të njëjtën gjë që bën ata terroristët serb që hyn në Banjsk. Pra, ka bërë të njëjtën gjë dhe të vish nga Greqia dhe në vend që të merresh me ceremoninë zyrtare që shteti shqiptar ka lejuar dhe ti lejon që të zhvillohet një ceremoni e tillë, këtu ka qenë dhe deputeti i Kuvendit të Shqipërisë, tu ishte Evangjel Dulja. Dhe kjo është akoma më rënd. Në qoftë se politika anëtan, kryeministria apo këta të opozitës bëjnë zhurm pse Vučići dhe serbët mbajtën 30 zi për ngjarjet e Banjsës, ndërkohë Shiça bëjnë në territorin e vet, lejojnë të ndodhë një ceremoni e tillë. Një ceremoni e tillë është i kashillik i hapur nga i shteti shqiptar, ndaj ndjenjave kombëtare, badi edhe ndaj minoritetit grek që është në atë zonë, sepse shfrytëzohet një ceremoni, një fest kombëtare greke, për të marrë me një agjendë private. Kostandin Kacifas është, ka gjetur vdekjen në një shkëmbim zjarri me forcat e policisë shqiptare dhe ka qelluar ai mbi policinë shqiptare. Pamjet i kam nxirr atëherë për fat mirë, se po mos kishin ato pamje dhe Sheshi Bularatit ishte i mbushur me flamuj grek, a i ishte i veshur me uniformën e forcave speciale greke, kur është arrestuar në Greqi për trafik droge, kanë thënë është i trafikant shqiptar, dhe kur u vra në Shqipëri, se të ai kishte edhe shtetësinë shqiptare dhe shtetësinë greke, dhe ai sot është i martir. Tani, Vangjel Dule ka mbajtur një fjalim aty. Tu në këtë vend? Datë 28, po, para medjave tona. Dhe Vangjel Dule thotë kjo histori, sa ta e thonë publikisht, ne kemi ardhur këtu, thotë, në 5 vjetorin e rënjes së yllit të Vorjë Pirit. Kacifas. Nërko Kacifas ishtë një loj si ata që vranë policin tonë, afrim për njavë në bosin. A i që loj policin e Dropullit, se policia e Dropullit ka qenë pa armë ditë, pra a i e humbi jetën 4 orë më mbrapa, masi u rrëthua nga forca speciale Renea, u bë gjitha e betejë atje, dhe që ka ndodhë yllit gjatë saj koha. Është tentuar që në vëndin që a i ishtë vrarë të ndërtojt një memorial. Disa herë nuk shere parë. Unë kam e vjetra video dhe foto të nacionaliste që vinë nga Greqia, kam një zjarë fikse, a ishte i fiksuar, a i vjen 3 herë në vitë. Është një ishu grek, e zjarë fikse, kampion e Europë dhe kampion bote në to artet marciale, dhe a i vjen të edhe i merat atitujt botërore e Europian që ka fituar, i vendosë më i varen e Kacifasit. Aty ku shverë Kacifasit, të majtë Kodrës, ata donin të bëni memorial, por të pak të ne i kemi ndaluar atë, që ajtëm dërti paleje, dhe nuk i kemi lejuar. Por që të vizë zëndës ministri jashtëm grek, nuk është e ceremonia e kryeministrit, mirë ka bërë se kjo është çështje
si themun, e marrëdhënieve shtetërore që ka Greqia me Shqipërinë. Por që të shkosh tek varri një personi që ka qelluar nga i policisë shqiptare dhe ta nderosh sikur është ushtar grek i rënë në luftën e dytë botërore, duke luftuar me fashistët italian, edhe nuk ka asnjë reagim nga palat shqiptare. As ministria jonë e jashtme, as kryeministria, as kush s'ka asnjë reagim. Asnjë lloj reagimi. Thjesht nuk kujdesen që ne kemi një listë personave non grata, ish pjesëtar të agimitart dhe të këtyre sillogjeve apo organizatave vorepriote, që nuk i kemi lënë ata të hyjnë në kufi, i kemi shpallur non grata, janë dhe disa eurodeputet aty, janë disa eurodeputet çipriot dhe grek, që ne kujdesim që ata të mos hyjnë territorin shqiptar, kaq. Pjesa tjetër, që të vitet bëj kashëllik, shikosisht vendosur, ai duket sikur është një hero grek që ka rënë në luftë ndaj italianëve. Çfarë është vendosur për çështjen penale për ndjekjen e Kacifës? Atëherë kjo është turpi më ndër, po themun Vangel Dule nuk mund të fshihet këtu dhe duhet kemi një reagim. Është deputeti i Kuvendit të Shqipërisë, nuk është deputeti i Parlamentit grek e parë. Ai pagohet nga taksat e qytetarëve shqiptar, qofshin me komsi greke, qofshin me komsi shqiptare apo me komsi tjera, se ne kemi 6 minoritete këtu, të njohura zyrtarisht. Dhe pikërisht vetë nderoj një rast të tillë. Kur aty policia shqiptare është qelluar dhe ai ka qenë në Suazën, jo në Suazën, po i shfaqur dhe nga pamjet filmike thash me automatik ndorë mes fshatit, ai ka qenë në të njëjtin staturë që ka qenë komando terroriste e Milan Radojçiçit në Banjë. Dhe tani të veshti bështon derime. I veshti bështon derime. Dhe mbrapa diçka tha Vangel. 5 vjet pas vrasjes. Pikërisht më për vjetori, diçka tha Vangel Dule, mbrapa. Mbrapa tha, Shqipëria jo vetëm që nuk e zgjidhi këtë çështje, tha, hetimin e kësaj historie, e kësaj vrasës së quajmë vrasje, tha, por e ka mjegulluar, e ka turbulluar hetimin. Por ne do ta çojmë tha në Strasburg dhe aty do dalë e vërteta e asaj që ka ndodhur e Kostandin Kacifasit. Pse? Sepse gjatë kësaj kohe ka patur 3 ekspertiza. Në fillim u tha që ky u vra në përpjekje me forca speciale tona, me RNA. Në fakt ai ka ndenjë në rrëfim në të paktën 2 orë gjysmë dhe e ka humbur jetën, nuk po e cilësoj çka ka ndodhur vrasje apo vetë vrasje, në Musk. Nëse do të vonoheshin dhe gjysmore, kufiri nga vendi ku ai është vrarë shumë afër, në Via Aurora është vetëm 2 kilometra dhe ka patur edhe bashkëpunëtor tjetër. Dhe frika ishte që ai do të tërhiqen në drejtim të territorit grek, prandaj e zgjodhi vendin në përplasjen me RNA në atë kodër, se ishte i kodër e zhveshur. Dhe RNA e kishte shumë të vështirë nga pozicionin që ndodhej që t'i afroi. Ai kishte ka patur, domthonë ka qelluar diku tek 300 fyshek. Pra e ka mbajtur RNA-n sepse ka pasur Kalashnikov me ka qenë matim pikë. Ai kishte marrë municion pafund. Ylli ishte përgatitur për të qëndruar gjatë aty. A ditë ka patur plan për të patur incident në grykën e kërcyrës, por nuk ndodhi sepse autoritetet tona i patën marr masat atje dhe për fat mirë nuk ndodhi se ishte ministra e kulturës e Greqisë dhe mund të kishin dhe probleme. Në kohën që ka ndodhur ngjarja, nuk ishte në pushtet demokraciare. Ishte Siriza dhe kur është tentuar në parlamentin grek, është kërkuar të mbahet 1 minutë heshtje në nderin të Kacifas, kryeministri grek është ngritur atje dhe ka thënë ne nuk mund të mbajmë, nuk mund të nderojmë një shtetas grek i cili ka qelluar me armë kundër policisë shqiptare. Dhe ai e ka penguar mbajtjen e heshtjes. Kush është ky? Kryeminist kryeministri grek i Cipras. Cipras. Pra sepse atëherë ishte e majta në pushtet. Tani ka ardhur dhe djatha. Aktualisht Shqipëria dhe sot tani ky djali i babait me bust që nga Kret tjetër. Qiriako, po. Qiriako. Tani problemi është ylli. Qiriako që nga që Shqipëria sot e kësaj dite mban fshehur dhe nuk e deklaron zyrtarisht. Ore, çka ka ndodhur me këtë ngjarje? Po të shitje diella që e ka vrarë ne atë, e ka qelluar ne. Tani me ekspertizë ta e kanë nxjerr që e kanë çuar në kushtet e vrasjes. Pala greke që në momentin e parë ç'a bëri? Kërkoi që në bërjen e autopsisë së këtij të kishte përfaqësues nga Greqia, edhe nga policia greke, edhe nga mjekësia ligjore greke. Dhe ata nuk e kanë pranuar ekspertizën e parë që ka bërë eksperti i Gjirokastrës. Ka shkuar ekspertët nga Tirana, të laboratorit nga Tirana, dhe kanë bërë një ekspertizë të dytë. Ata nuk e pranojnë faktin që nga ekspertiza e bërë nga autoritetet shqiptare, Kostandin Kacifas ka vrarë vetë. Ata nuk e pranojnë këtë gjë.
Ndërkohë, autoritetet shqiptare nuk e japin një përgjigje. Ora, çka ka ndodhur në të vërtetë? Sepse ky njeriu u provua, u dokumentua, e kemi pamje, kemi u gjetëm me qindra gzhoja atje. Po i betej. Nuk e pranon ata që. Po hajde, po hajde. Shikoj, Greqia nuk e pranon që ai ka vrarë veten. Greqia thotë se ti e mban mend çka ndodhi atëherë. Atëherë doli dhe opozita e tha policia duhet ta kapte atë thotë. Po. Në fakt, jo se s'doni ta kapni, po se kapën dot. Me thënë drejtë. Okej. Tani, sot jemi pa problemi ka Shqipëria thotë që e vrapi policia. Kjo pra është agjenda ose unë se gjej dot. Ç'a problemi ka Shqipëria të tregoj të vërtetën ç'a ka ndodhur në atë ngjarje. Ajo ngjarje është dokumentuar. Ai njeri hapi zjarr kundër policisë, ai kishte një background kriminal, ishte i arrestuar për trafik narkotikësh, kishte bërë atë shërbimin ushtarak në Greqi në reparti special që kanë ata komando të Austria greke. Okej, jemi okej. Ai ishte një personazh i cili e pyetje tjetër, po këtu që ti ikim këtu. Çfarë qëndrimi mbajtin autoritetet shqiptare në lidhje me këtë ceremoni që ne e transmetuam, ne e bëm bulim disa herë. Ja, thjesht e pa tha. Ta kemi marr privatisht me video shmarkës. Po më me policia shqiptare nuk e pan këtë? Shërbimet shqiptare. Po si se pan, ata kanë ndjekur distancë, ai ku lëviz dot territor ai pa policisë. Po çfarë qëndrimi mbajtin? Çfarë për qëndrimi më? Ke dëgjuar gjetë? Po s'ka folë më as Ministria Jashtme, as Prefektura Gjirokastrës, as Kryetari Bashkisë i Drobullit, ku ndodhe teritori, as Kryeministri, e fshejnë kokën si struci, më mere me Vučićin atje. Dakor pra, më thonë, po flasim që s'ka reagim, sepse veprimi që i kanë bërë këta, që i veprimi që i takon atyre, kanë shku ka vendosur lule në një varë. Dakor? Ja, së shtë struci. Jo, jo, veprimi që i kanë bërë këta, është ka vendosur lule në një varë. Reagimi shtetit shqiptar sigurisht që duhet të ishte. Po reagim, ne kemi problemi jo. Për reagimin. Jo, jo, për ata atë kanë bërë punën e tyre më. Çfarë po thon? Me qert, se e kanë xhiru në rreth të brendshëm, nuk është se e kanë bërë publike. Po, me qert, reagimi shtetit shqiptar zero. Zero me bisht. Tu është e motra ka Tsifasi, ke përfaqësues zyrtar të qeverisë greke aty. Pra, ata nuk vinë te monumenti i ish kryeministrit par grek, po vinë te Kosandin Tsifas që është vrarë duke luftuar me policinë shqiptare.